Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetarja e Këshillit të Lartë Gjyqësor në Shqipëri sqaron qytetarët se për proceset e nisura të gjithë çështjeve që kanë filluar gjykimin në gjykatat e apelit në rrethe, do të vazhdojnë gjykimin atje. Në një prononcim për mediat, Naureda Lagami deklaroi se janë rreth 1868 çështje që vazhdojnë gjykimin. Ajo ka deklaruar se në thelb të reformës së re është rritja e cilësisë së shërbimit të qytetarëve, teksa pritet që për mesaj të ketë edhe një ulje të dosjeve për gjykim nga gjyqtarët. Pa diskutim që qytetari nuk do ketë më dështime të seancave, siç ndodhte më parë për shkak të mungesave të trupës dhe mosplotësimit të trupës gjyqësore. Sa më shumë të specializuar të jenë gjyqtarët, aq më cilësor do jetë shërbimi. Ajo ka premtuar edhe për shtim të stafeve mbështetëse ndaj trupave gjyqësore. Sot qytetari do shërbehet më mirë sepse në ditën që do lejë seancën ai do marrë shërbim. Dhe kjo është e rëndësishme për qytetarin, pavarësisht se ku ndodhet gjykata, se e kanë thënë publikisht gjykatën mund ta kishim shumë metra afër shtëpisë, por nuk kishim shërbim. Kjo është situata që ne kemi dhe prandaj merren këto masa. Sipas Lagamit, e vetmja pengesë për qytetarët është se nuk do të kenë gjyqtarin aksesueshëm, ndërsa të gjitha shërbimet do të vazhdojnë të ofrohen aty ku janë marrë ndër vite. Partia e Lirisë në Shqipëri akuzon qeverinë se me skemën aktuale të mbështetjes së blegtorisë, përjashtohen rreth 70% të blegtorëve. Në një deklaratë për mediat, antari i kryesisë së Partisë së Lirisë, Edmond Panariti, tha se pragu për 100 krerove për të marrë pagesa nga shteti ishte diskriminues për blegtorët, duke i lënë këta të fundit pas 100 darkë. Është vendosur një prag diskriminues absurd për 100 krerësh, duhet të kesh mbi 100 krerë në mënyrë që të përfitosh nga pagesat. Duhet që pa dyshim të heqim këto tavane absurde, kufizime absurde, dyshemera tavane që ju vendosim për financim blegtorëve dhe fermave tona blegtorale. A i tha se fondet për blegtorin duhet të pesfishohen, në mënyrë që Shqipëria t'i afrohet mesatares së fondeve të rajonit. Duhet minimalisht të pesfishojmë mbështetjen financiare për blegtorin. Duhet ta kthejmë përmbys këtë skemë diskriminuese, përjashtuese. Ta rishikojmë dhe të heqim këto pragje absurde, duke u krijuar mundësinë e financimit edhe atyre që mbajnë deri në 10 lop apo që mbajnë 40-50 baktitimta, janë ferma të cilët do të mbështesin zhvillimin e turizmit. Panariti kërkon të hapet rrugë mbështetjes dhe përfitimit për më shumë se 70% të fermave blegtorale, të cilat tani janë të përjashtuara nga subvencioni. Rajoni. Qeveria e Kosovës bën publike koeficientin e rritjes së pagave. Në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave u njoftua se vlera koeficientit në ligjin e pagave do të jetë 105 euro. Është mbërritur tek vlera e koeficientit për vitin 2023 dhe ai është 105. Ndërsa në janar të vitit 2024, sipas përllogaritjeve të Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve, ai do të jetë 110. Me këtë ndryshim plotësim të ligjit buxhetit i hapet rrugë sistemit të ri të pagave në Republikën e Kosovës prej këtij muaji. Nga zbatimi i këtij ligjit pritet të preken rreth 82.000 punëtorë të sektorit publik. Për të llogaritur pagën duhen shumëzuar vlera e koeficientit me koeficientin. Pra zyrtari që ka pagë në koeficientin 5 do të marr pagë 525 euro bazë pa llogaritur shtesat. Me këtë sistem të ri dhe këto vlera të reja të kompenzimeve, ne kemi synuar dhe mbërritur disa objektiva bazë. Barazi dhe ndershmëri për pagat në mes të kategorive, ngushtim të hendekut midis zyrtarëve të lartë dhe të tjerëve, si dhe mbështetje solide për 4 kategoritë jetike për funksionimin e shoqërisë, atë të mjekëve, arsimtarëve, policëve dhe ushtarëve. Vlera monetare e koeficientit përcaktohet me ligjin vjetor të buxhetit, që si vjet është rritur, edhe për paga e shtesa për 75 milion euro në raport me vitin e shkuar. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Deri në fund të vitit 2024, pritet të përfundojë ndërtimi i interkonjektorit të gazit natyror me Republikën e Greqisë, ndërsa në gjysmën e dytë të këtij muaji pritet të shpallet thirrja publike për ndërtimin e tij. Ministri i Ekonomisë së Maqedonisë së Veriut, Kreshnik Bekteshi, sqaroi se për momentin Maqedonia e Veriut është duke punuar për një interkonektor të ri me Republikën e Serbisë, ndërsa për lidhjen me Kosovën pritet vetëm përgjigje nga qeveria në Prishtinë. Aktualisht Maqedonia e Veriut po furnizohet me gaz
gazi natyror që vjen nga Turqia dhe Greqia. Gazi në magazinat në Turqi dhe Greqi mbahet në formë të lëngshme para se të merret në dorëzim dhe vjen në Maqedoninë e Veriut përmes së vetmes lidhje gazjellëse me Bullgarinë, deklaroi Krishnik Bekteshi. Sipas tij, nëse realizohet plotësisht plani nacional për gazifikimin e plotë të vendit dhe lidhjen e tij me fqinjët, ekziston mundësia që Maqedonia e Veriut të bëhet qendër energjetike dhe të gëzojë përfitimet e eksportit të gazit natyror në vendet fqinje. Bota. Ukraina duhet i bashkohet NATO-s pas përfundimit të luftës. Komenti vjen nga presidenti i sapo zgjedhur çek Petr Pavel në një intervistë për BBC-n. Pavel, një general në pension, tha se Ukraina do të ishte moralisht dhe praktikisht e gatshme për të bashkuar me aleancën perëndimore pas përfundimit të konfliktit. Në intervistën e tij të parë të transmetuar në media ndërkombëtare që nga zgjedhja e tij, Paveli dha mbështetje të fortë ndihmës ushtarake perëndimore për Kievin. Duke folur nga Praga, ai tha se dërgimi i avioneve luftarak perëndimor si F-16 nuk është tem tabu për të, por tha se nuk ishte i sigurt se ata mund të dorëzoheshin në një afat kohor që mund të jetë i dobishëm për Kievin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.